Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Njihuni me erëzën me vlerari që shëron 150 sëmundje, por askush nuk e ha. Vetit mjekësore të kësaj erëze gradualisht janë zbuluar gjatë shekujve dhe gjithmonë është konstatuar që ndikon fuqishëm kundër inflamacionit. Kjo erëz është e njohur në tërë botën, falë vetive të shumta mjekësore. Kurkuma përmban kurkumin, polifenol, përbërës aktiv, i cili është më shumë se 150 cilësi terapeutike. Konsumimi i mjalti dhe i kurkumës përmirëson metabolizmin dhe shton numrin e baktereve të mira në zorë. Kundër gripit dhe ftohjes, përbërësi që do t'ju duhen janë 100 gram mjalt, një lukë kurkuma pluhur. Përzini të dy përbërësit dhe i sa të bashkohen dhe vendoseni në një kavanoz të pastër. Sa po të vërini simptomat e para të ftohjes apo të gripin, merreni në këtë mënyrë përzirjen. Ditën e parë merrni gjysmë luge në çdo orë, ditën e dytë merrni gjysmë luge në çdo 2 orë, dhe ditën e tretë merrni gjysmë luge 3 herë në ditë. Mjaltin me kurkumën duhet ta mbani në gojë derisa të shkrihet tërësisht. Zakonisht pas 3 ditësh i ftohti dorëzohet dhe trupi nis të rimë këmbët. Studimet tregojnë se shumë njerëz kanë arritur në konkluzionin që ata e kanë parandaluar të ftohtin falë këtij kombinimi, pa pasur nevojë për medikamente. Mjalti me turmerik mund të merret edhe për të trajtuar çështje komplekse të sëmundjeve të frymarrjes, duke marrë nga një lukë çaj 3 herë në ditë. Këtë procedurë mund ta përsërisni gjatë gjithë javës. Mjalti me kurkumin mund ta pini dhe me qumësht ose çaj, duke shkrirë pastën aty. Në rast se jeni duke marrë medikamente të tjera dhe dëshironi të përdorni mjaltin me kurkumin, duhet të konsultoni me mjekun tuaj fillimisht. Qumshti i artë. Qumshti i artë është një pije me bazë qumshti edhe vegetal dhe kukruma, erza me ngjyrari që vjen nga lindja dhe që konsiderohet si një ilaç i mirë natyral për të kuruar shqetësimet gastrointestinale dhe të aparatit tretës. Përdorë gjithashtu në rastet e infeksioneve, dhimbjet menstruale, dhimbje të kokës, të dhëmbëve, për të ulur kolesterolin dhe për të stimuluar mbrojtjen imunitare, pra një eliksir jetës së gjatë. Pija antike që e ka origjinën pikërisht në lindjen ekstreme. Qumshti i artë po një bum të vërtet përdorimi në ditët e sotme. Arsyeja është shumë e thjeshtë, duke pasur parasysh që qumshti i artë është një ilaç për shëndetin ton dhe i thjesht për të përgatitur. Edhe sot këshillohet mjaft nga mjekët popullor, dhe ky qumësht i artë ka një shije intense. Bëhet me qumësht vegetal, për shembull qumësht kokosi, orizi apo dhe soje, mjalt dhe pas kurkumaje. Është pikërisht kjo erëz e çmuar përbërësi që ka kaq shumë të mira. Kurkumaja në fakt përmban kurkumina, një substancë që është gjithnjë dhe më shumë objekt studimi, por cilat janë vetit e kësaj erëze indiane. Kurkumaja ka veti antiinflamatore, antioksidante dhe si pas disa studimeve të fundit edhe antitumorale. Për të mos ngatëruar, kurkuma përdoret mjaft në kuzhinën indiane, bengaleze dhe Sri Lanka dhe ka një aromë të fort pothuajse të athët. Mund të blihet dhe e bluar dhe si farë, por për të marrë përfitimet e saj nuk është mjaftueshme, të hedhësh pak këtu e pak atje. Vetë erza, në fakt, biologjikisht, nuk përthitet nga organizmi, por i kombinuar me një tjetër aleat të shëndetit ton, si për shembull piperi. Por ja cila është receta magjike e qumshtit të artë. Një tast me qumësht vegetal, orizi, soja apo kokosi. Shtom një lukë të vogël vaj bajamesh për përdorim mushqimor apo vaj kokosi, një apo dy lukë paste kurkumaje ose për alternativ mund të përdorni një lukë kurkuma pluhur,
një lugë mjalt për kënaqësi, kanela për pak gjenxhefil dhe gjusë më lugë e piper të zi. E ngrojmë në zjarë mesatar në tigan për pak minuta, dhe isa të kemi një përbërje të trash dhe plot aromë. E përzim vazhdimisht duke shmangur formimin e kokrizave. E heqim nga zjarri dhe e hedhim në tas. Tashmë qumshti i artë është gati për t'u shijuar. Për të përfituar më shumë prej ti, është mirë të pini një tas me qumësht të artë në mëngjes, ose në orët e para të paradites, ose pas dites si me zvakt, për një periudhë 30 ditore. Këto janë përfitimet nga kurkuma. E quajnë shafran, është mbreti i ilaçeve, mbreti i erëzave, ari i kuqit dhe bima e parajsës. Gjithë këto epitete dhe përcaktime, duke si kur e mbajnë këtë bim, në krye të listës së bimëve, të cilat gëzdo një autoritet suprem për vlera dhe vetit e tyre të ngjithanshme. Shafrani është nga erëzat më të shtrenjta në botë, dhe për shekuj të tërë çmimi i tij dyfishon çmimin e arit. Kurkuma është një bim që i përket familjes së xhenxhefilit dhe rritet në Azinë Jugore. Kurkuma apo shafrani indis ka mbi 2500 vjet që përdoret në Indi, ku përdoret si ilaç për gatim, po ashtu edhe për ngjyrosje. Kërkuesit në Universitetin Shtetëror të Ohios, mbështetur në studimet e bëra, arritën në përfundimin se kurkumi shfaqte efekte luftuese të antikancerit në të gjitha fazat e zhvillimit të tumoreve. Këto janë përfitimet që kemi nga konsumi i kurkumës. Është një antiseptik natyral, ka fuqi antibakteriale dhe shërben si dezinfektues në rast qarjeja apo djegjeje. Kur kombinohet me lule lakrën, është zbuluar se parandalon sëmundjet e prostatës, parandalon dhe vret melanomën, redukton në riskun e leukemisë. Është një dezinfektues natyral për mëlçin, parandalon dhe pengon zhvillimin e sëmundjes së Alzheimerit. Është një antiinflamator natyror që punon njësoj si medikamentet kundër inflamacionit, por pa efekte anësore. Është një përbërës natyror kundër dhimbjeve. Mund të ndihmojë për rënien nga pesha. Në mjekësinë kineze përdoret prej shekuish për të trajtuar depresionin. Me qënë se ka veti anti-inflamatori, kurkuma është një trajtuese naturale për të gjitha format e artritit. Çaji i ftohtë i kurkumës është superpija që zëvendëson palestrën. Kurkuma është një rënë që bën pjesë në familjen e xhenxhefilit, e bën atë të veçantë gjyrat e artë dhe vlerat e paçmuara ushqyese për organizmin. Kurkuma mund të përdoret si erëz në gatime të ndryshme. Përdorimi i saj më i thjesht mund të jetë në përzierje të ndryshme lëngjesh, të përgatitura vetë ose në çaj. Kurkuma gjendet në tregjet tona si rënj, por edhe si pluhur. Sipas studimeve, një substancë që gjendet tek kurkuma, e quajtur kurkumina, është përgjese për vetit antiinflamatore të kësaj rënje. Kurkuma përmban gjithashtu shumë vitamin C dhe antioksidantë të tjerë. Përdorimi i saj këshillohet për pastrimin e mëlçisë, për shpejtimin e proceseve të aparatit tretës, për shkatërimin e infeksioneve bakteriale, sëmundjet e frymarrjes. Si ta përgatisni çajin, ju duhet pak xhenxhefil, turmerik rënjë ose pluhur, piper i zi, ujë, mjalt, qumësht sipas dëshirës dhe kanell. Vini për të zier ujin me xhenxhefil dhe turmerikun. Lërni të zi për pak minuta në mënyrë që rënjët të lëshojnë shijen. Pasi ta ishni nga zjarri, shtoni përbërësit e tjerë, trazoni mirë dhe lërni të ftohet. Mund ta pini në temperaturën që dëshironi. Efektet e turmerikut në aparatin tretës dhe në sistemin kardiovaskular thuhet se janë të barazdëvlefshme me një orë aktivitet fizik. Sigurisht që efektet janë nëse e pini në vazhdimsi. Çajin mund ta bëni dhe duke e zier turmerikun dhe duke i shtuar pak mjalt. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!